Ju përshëndes dashur shikues, mirë se erdhët në Adi sot. Këto janë zhvillimet kryesore të paradites. Izraeli pritet i kundër përgjigjet sulmit me dron të Iranit. Ministri i Mbrojtjes i Izraelit i ka kërkuar popullsisë të jetë vigjilente për ditët në vijim. Tel Avivi diskutohet pikërisht për reformën dhe kohën se si do të jetë reagimi. Pas sulmit me dronë e raketat e Iranit ndaj Izraelit, çmimi i naftës pa përpunuar është rritur duke shkuar në mbi $90 për fuqi. Në varësi të përshkallëzimit të konfliktit në Lindjen e Mesme, çmimet e hidrokarbureve pritet të shtrenjtohen edhe më shumë. Pastrimi i parave po zgjerohet duke gjetur shtigje e forma të reja, por po procedojnë më pak persona. Rrugët tradicionale të mashtrimit po shmangen edhe sipas SPAK. Krimi po përdor bizneset për pastrimin e parave duke ju ofruar një komision deri në 16%. Pas një fundjave me diell dhe mot tipik për plazh, gjysma e 2 prillit nis me luhatit të mëdha të temperaturave, rikthehen vranësira të merreshje shiu dhe dëborë në zonat e largëta malore, ndërsa temperaturat ulen me 4 gradë Celsius. Të jemi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Gjoneta Prokni. Vitin e shkuar u proceduan penalisht më pak persona për akuzën e pastrimit të parave. Kjo si pasojë edhe shmangjes rrugëve tradicionale të pastrimit të parave dhe të kalimi të mënyrat më të sofistikuara. Tashmë edhe si pas pak, krimi po përdor bizneset për pastrimin e parave duke ju ofruar një komision deri në 16%. Fenomeni po zgjerohet duke gjetur shtigje e forma të reja, por po procedohen më pak persona. Gjatë vitit të shkuar u kapën vetëm 158 vet me akuzën e pastrimit të parave, nga 224 në 2022-shin. Pjesa më e madhe e procedimeve u krye në Tiranë, ndjekur nga Vlora, Lezhë dhe Fieri. Në mendimin tim, mendoj që ka shumë raste për të shqyrtuar dhe shumë vepra të cilat kryhen, por që nuk janë të cilësuara ose të regjistruara ende. Në uljen e numrit të procedimeve ndikim ka pasur edhe shmangja rrugëve tradicionale të pastrimit të parave dhe kalimi tek mënyrat më të sofistikuara. Bursat në call center dhe kriptomonedat janë dy prej tyre. Pastrimi parave online është një mënyrë e cila zbeh pak kontrollin dhe gjurmimin e tyre, të cilat mund përdoren në mënyra të ndryshme. Për shembull, mund kemi dhe parat e paligjshme të cilat përdorin të rrugë elektronike, por mund kemi dhe pjesën e kriptomonedhave të cilat gjithashtu nëpërmjet tyre rrugëve elektronike, të cilat janë disi më të vështira dhe më pak të kontrolluara nga institucionet ligjvënëse dhe bëjnë më të thjeshtë përdorimin e këtyre rrugëve për të pastruar para. Tashmë sipas edhe prokurorisë së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, krimi po përdor bizneset për pastrimin e parave duke ju ofruar këtyre të fundit një komision deri në 16%. Burimi më i madh i këtyre veprave të paligjshme që vjen nga pastrimi i parave vjen kryesisht nga kompanitë të cilat merren me shërbime, sepse pjesa e shërbimeve është më e pagjurmueshme. Pra është nuk është shumë e lehtë për të gjurmuar transaksionet me njëri tjetrin dhe prandaj përdoren këto biznese të cilat kanë të bëjnë me shërbimet. Nga jashtë dhe brenda vendit në Shqipëri qarkulluan dhe u pastruan vitin e shkuar rreth 666 milionë euro të përftuara nga aktivitetet të paligjshme. Pjesa më e madhe e këtyre parave, gati 480 milion euro, hyn nga vende si Britania e Madhe apo Dubai, ndërsa 186.5 milion u gjeneruan nga aktiviteti kriminal në vend. Sësia për herë më tepër në rritje e euros, dollarit apo poundit poshton numrin e pikave të këmbimit valutor. Në fund të vitit të shkuar, numri exchange-eve në vend arriti në 621, po bashkë me shtimin e flukseve të valutave, rritet edhe rreziku i pastrimit parave. Turistët dhe emigrantët poshtojnë numrin e pikave të këmbimit valutor. Sasia për herë më shumë në rritje euros, dollarit apo poundit që ata po sjellin, çojnë në 621 numrin e exchange-eve në vend. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se në krahasim me 2022-shin, numri i zyrave të këmbimit të valutave u shtua me 52 gjatë 2023-shit. Pasi shumica e zyrave, për të mos thënë pjesën dërmuese të këtyre, nuk operojnë vetëm si zyra këmbimi valutor,
Pra i kemi edhe si agent të lidhur të sheqive të transfertave dhe ofrimin e shërbimit të tjera të lidhura po me këto institucione financiare jo bankare. Pra janë paka shumë një zyrë këmbimi valutor sot po konceptohet si one stop shop. Pjesa më e madhe nga turizmi dhe eksportit ndjekur nga investimet e huaja dhe dërgesat e emigrantëve, vetëm nëpërmjet këtyre kanaleve në vend gjatë vitit të shkuar hyn gati 11 miliardë euro. Për aktor të tregut valutor, shtimi i exchange-eve vjen edhe si pasojë e komisioneve të larta të transfertave të parave në banka. Duke marrë parasysh që dhe sistemi bankar në një farë mënyrë është ka burokracira të larta, komisione të larta, kjo ka ndikuar në mënyrë të drejtpërdrejtë edhe në shtimin e zyrave të këmbimit valutor apo dhe institucione financiare jo bankare. Pra, kemi një shtim të institucioneve parave elektronike në mënyrë të ndjeshme. Po bashkë me shtimin e flukseve të valutave, po rritet edhe rreziku i pastrimit të parave. Me këto dyshime, pas kontroleve të kryera u procedua me heqjen e licencave për 14 exchange gjatë vitit të shkuar nga Banka e Shqipërisë. Rreziku nga pastrimi i parave nuk është i përjashtuar kurrë. Unë të paktën nga eksperjenca ime në një mori shumë të lartë të juridiksioneve që kam lexuar dhe parë vlerësimet kombëtare të rrezikut, përfshirë dhe vlerësimin kombëtar të rrezikut të Shqipërisë, i cili u miratua në fund të vitit kaluar, sektori financiar është më i rrezikuar për pastrim parash. Vetëm gjatë 2023-shit, në 621 pikat e këmbimit valutor dhe bankat e nivelit të dytë, u këmbyen gati 12 miliardë euro. Ky është niveli më i lartë i shënuar ndonjëherë. Individët në Shqipëri kanë mbi 10 miliardë euro kursime bankare, por pjesa më e madhe e tyre kanë pak ose as pak para në llogaritë e tyre. Qytetarët kanë mbi 2.6 milion llogari të hapura në bankat e nivelit të dytë, por mbi 900 mijë prej tyre depozitave janë bosh. Shqiptarët patën 1.2 trilion lek të kursyera në banka në fund të 2023-shit, por pjesa më e madhe e këtyre parave ju përkisnin pak individëve. Të dhënat nga Agjencia e Sigurimit të Depozitave tregojnë se më shumë se gjysma, gati 690 miliard lek zotëroheshin nga vetëm 4.5% e qytetarëve. Agjencia nxjerr në pa gjithashtu se afro 1.7 milion llogari patën deri në 2.5 milion lek, ndërsa gati 900 mijë prej tyre ishin bosh, pra që patën më pak se 100 lek në gjendje. Unë punoj dhe ha, nuk kam kursim. Nuk na del me kursim. Se s'kemi qa të bëjmë tjetër, kshu jemi në këtë vënd, kjo është. Nuk del do t'ja shkor një zës këtu në Shqipëri. Marë në rafshin e familjeve afërsisht 16%, e rreth 720.000 familjeve në Shqipëri, kam 58% të kursimeve në banka. Po pse është ka që theksuar fotografia bardhezi e pabarazisë të shqiptarët? Niveli konsumit është një tregues kryesor i ekonomisë dhe pa tjetër kur një pjesë e konsiderueshme e të ardhurave të një familje shqiptare shkojnë gati në 40% për konsum dhe për shpenzimet bazë jetike, kjo tregon nga ana tjetër që ne do kemi një nivel të ulët të kursimit. Të dhënat nga Agjencia e Sigurimit të Depozitave tregojnë se në llogaritë kursimeve me 100 e deri në 2.5 milion lek janë të depozituara 509.6 miliard lek apo 42% e totalit. Edhe këtu ka dallime mes qarqeve të vendit. Në disa qarqe ka rritje dhe në disa qarqe ka rënje. Për shembull, në qarqet e veriut kemi rënje të nivelit të ardhurave të familjeve shqiptare, ndërkohë që në qarkun e Durrësit, Tiranës dhe Korçës kemi rritje të indeksuara të ardhurat me normën e inflacionit. Hendeku në normën e kursimit rezulton të jetë vetëm maja e icebergut të pabarazisë së përgjithshme të popullsisë. Shtresat e pasura të popullsisë, veç llogarive bankare, mbajnë investime në prona të patundshme, biznese apo tituj qeveritar. Izraeli nuk do të riduar krysh pas sulmeve me dronë shkatërues të Iranit. Ministri i Mbrojtjes i Izraelit i ka kërkuar popullsisë së tij që të jetë vigjilente për ditët në vijim. Nëpër korridoret e Tel Avivit është duke u diskutuar për formën dhe kohën e reagimit ndaj Iranit. Izraeli ka paralajmëruar banorët dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës se konflikti me Iranin nuk ka përfunduar dhe mund të përshkallëzohet në ditët në vijim. Mundësia e një hakmarrjeje nga ana e shtetit hebre ka ngjallur panik në Teheran dhe kjo sipas zyrtarëve të Izraelit mund të çojë në përshkallëzim të situatës. Shteti i Izraelit u sulmua me qindra raketa dhe imite ajrore pa pilot,
dhe forcat e mbrojtjes së Izraelit e penguan këtë sulm në një mënyrë mbreslënëse. Ne u kërkojmë izraelitëve të qëndrojnë vigjilent dhe të vëmendshëm ndaj udhëzimeve të publikuara nga komanda e ushtrisë. Izraeli duhet të jetë i përgatitur për çdo skenar. Konfrontimi midis Iranit dhe Izraelit nuk ka përfunduar ende. Tel Avivi nuk e ka përcaktuar akoma mënyrën e reagimit ndaj Iranit, por nëpër korridorët diplomatike të Washingtonit, opsionet e reagimit pritet të diskutohen gjatë takimit të kabinetit të luftës së Izraelit, citon CNN. Aty do të përcaktohet nëse do të ketë një sulm shkatërues apo reagim me anë të sulmeve hibride. Komandanti Korpusit të Gardës Revolucionare Islamike, Hossein Salami, përsëriti se çdo veprim ushtarak nga Izraeli ndaj interesave, pronës ose qytetarëve iranian, do të përballej me një përgjigje të përshpejtuar, duke konfirmuar kështu frikën e autoriteteve të Izraelit për një përshkallëzim të situatës. Që tani e tutje, nëse regjimi sionist sulmon interesat tona, pronat tona, personalitetet tona dhe qytetarët tan, ne do të hakmerrim kundër tyre nga Republika Islamike e Iranit. Ne kemi vendosur të krijojmë një ekuacion të ri, që është se nëse tani e tutje, regjimi sionist sulmon interesat, pasurit, personalitetet dhe qytetarët tan, kudo dhe në çdo moment, ne do të hakmerrim kundër tyre. NATO nga ana saj ka dënuar sulmet si një përshkallëzim të paqëndrueshmërisë rajonale, duke bërë thirrje urgjente për moderim nga të gjitha anët. Irani lëshoi drone ndaj Izraelit në sulmin e tij të parë të drejtpërdrejtë në territorin izraelit, një sulm hakmarrës kundër bombardimeve të Izraelit ndaj konsullatës së tij në kryeqytetin e Sirisë në 1 prill, e cila vrau 7 anëtarë të Gardës Revolucionare Islamike. Sistemi mbrojtjes raketore të Izraelit edhe njëherë ka treguar se është ndër më të besueshmit në botë. Edhe pse sulmi i Iranit ishte shumë i madh dhe i zgjati, 5 orë, 99% e raketave dhe dronëve u rrëzuan nga sistemi me disa shtresa mbrojtëse i Izraelit. Për Izraelin kjo mund të konsiderohet një fitore pasi sulmi nuk e arriti objektivin. ...99% e raketave balistike dhe dronëve të lëshuar nga Irani në drejtim të Izraelit janë shkatruar duke dështuar kështu në goditjen e objektivave të tyre. Burimet amerikane i konfirmuan CNN-it se sistemi mbrojtës antiraketor izraelit me shumë shtresa ka arritur që të interceptojë raketat. Sistemi mbrojtës antiraketor izraelit është një nga sistemet më të avancuara në botë. Ai është përbërë nga disa shtresa se cila me sisteme të veçanta. Iron Dome është shtresa më e fundit e mbrojtjes dhe mund të interceptojnë raketa dhe drone në një distancë prej 70 kilometrash. Më pas është David Sling, i cili është specializuar për mbrojtjen ndaj raketave me rreze të shkurtër dhe të mesme veprimi duke goditur objektivat me rreth 300 kilometra distancë. Shtresa e fundit përbëhet nga sistemet Arrow 2 dhe Arrow 3 që bëjnë interceptimin e raketave balistike në dy faza. Arrow 2 eliminon raketat teksa ato kanë nisur fazën e rënjes dhe kanë hyrë në atmosferë, ndërsa Arrow 3 bën azgjësimin e tyre në hapësirë pa i lejuar që raketat hyjnë në fazën terminale. Raketat dhe dronët u lëshuan nga brenda territorit të Iranit, ndërsa sulmi besohet se zgjati për më shumë se 5 orë. Shumica e tyre u interceptuan përpara se ato të hynin në territorin e Izraelit, më shumë se 1700 kilometra nga pika e tyre e lëshimit. Mbrëmjen e dieshme, Irani nisi një sulm ndaj Izraelit duke lëshuar më shumë se 300 dronë dhe raketa. Kërcënimi iranian u përball me mbrojtjen ajrore e cila, së bashku me superioritetin teknologjik dhe me forcat e koalicionit, arriti të interceptoi rreth 99% të gjitha kërcënimeve drejt territorit izraelit. Në total u lëshuan rreth 170 dronë, 30 raketa kruajtës, si dhe 120 raketa balistike. Sipas burimeve amerikane, rreth 70 dronë dhe 3 raketa balistike u rrëzuan nga Marina Amerikane, duke përdorur sistemet mbrojtëse antiraketore Aegis të vendosura në destroyerët në mesdhe. Në ndim të Izraelit ishin edhe avionët Royal Air Force të Britanisë së Madhe që ndodhen në rajon.
Pakor pas sulmit me drone raketa të Iranit ndaj Izraelit, çmimi i naftës së papërpunuar është rritur me 71 cent për të shkuar në 90.45 dollar për futçi. Në varësi të përshkallëzimit të konfliktit në lindjen e mesme, çmimet e hidrokarbureve pritet të rriten më tej. Organizata e vendeve eksportuese të naftës OPEC ka paralajmëruar më pak prodhim. Rrjedhimisht trajtimi i karburanteve do të përcillet edhe në Shqipëri. Rusia rrezikon të marrë një tjetër qytet në rajonin lindor të Ukrainës. Paralajmërimi vjen nga generali i ushtrisë së Ukrainës Oleksandr Sirskaj. Sipas tij, pushtimi do të ndodhë në datën 9 maj si një simbol i fitores kundër nazistëve në luftën e dytë botërore. Rusia pritet të marrë një tjetër qytet në Ukrainën lindore, atë të Chasiv Yar. Këtë fakt e ka parashikuar komandanti i lartë i ushtrisë së Ukrainës Oleksandr Sirskaj. Sipas tij, pushimi do të ndodhë në datën 9 maj duke vendosur terrenin për një betejë të rëndësishme për kontrollin në lindje, ku Rusia po fokuson në sulmet e saj. Rënja e qytetit në perëndim të Bahmutit të shkatëruar në datën kur Moska shënon fitoren sovjetike në luftën e dytë botërore, do të tregonte rritje të vrullit rus në fushën e betejës, ndërsa Kievi përballet me një ngadalësim të ndihmës ushtarake perëndimore. Kërcënimi mbetet i rëndësishëm, duke marrë parasysh faktin se udhëheqja më e lartë ushtarake ruse u ka vendosur trupave të saj detyrën për të kapur Chasiv Yar deri më 9 maj. Frikën për avancim të mëtejshëm të forcave ruse në lindje e ka theksuar edhe presidenti Volodymyr Zelensky. Lideri i Ukrainës paralajmëroi përkesimin e situatës në frontin lindor të Donjeskut. Ai bëri thirrje përsëri Kongresit Amerikan të miratojë një paketë jetike ndihme që është bllokuar nga ndasitë politike në Senat. Gjatë 24 orëve të fundit, ushtria ruse goditi rajonin juglindor të Zaporizhjes 400 herë me raketa, duke shkaktuar panik tek ushtria ukrainase. Sa kaq, fregate e marinës ruse e pajisur me raketa hipersonike ka hyrë në mesdhe përmes kanalit të Suezit si pjesë e një stërvitjeje të planifikuar. Ministria ruse e mbrojtjes e njoftoi këtë në një reagim, duke theksuar se anija e flotës së pajisorit vazhdon të kryej detyrat e saj të caktuara si pjesë e një udhëtimi të gjatë detar. Serbia ka filluar aktivitetin e dendur diplomatik duke lobuar kundër antarësimit Kosovës në Këshillin e Evropës. Hungaria është vendi i parë që ka deklaruar zyrtarisht votën kundër Prishtinës. Ministri i Jashtëm i Serbisë, Ivica Dačić, flet për një manipulim brenda Këshillit të Evropës në lidhje me kandidaturën e Kosovës, kjo pasi shumë shtete nuk janë të gatshme ta miratojnë aderimin e Prishtinës në Kije. Hungaria do të votojë kundër pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Këtë fakt e ka bërë të ditur ministri i punëve të jashtme të Serbisë, Ivica Dačić. Gjatë bisedës telefonike të dy homologëve, zyrtari i lartë i Hungarisë i ka premtuar Dačić edhe refuzimin për mbështetjen e rezolutës së OKB-s për Srebrenicën, në cilën theksohet se Serbia ka kryer gjenocide gjatë luftës në Bosnjë-Hercegovinë. Ministri zjarrito më përsëriti se Hungaria është e interesuar për suksesin e dialogut ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, por se synimi vazhdueshëm i Kosovës për t'u bashkuar organizatave ndërkombëtare nuk e ndihmon këtë proces. Kemi diskutuar edhe për procesin e integrimit të Serbisë në Bashkimin Evropian, i cili mbetet synim prioritar i politikës sonë të jashtme. Ai theksoi se duke pasur parasysh situatën aktuale në rajon, i ka përcjellë si jartës se Serbia vazhdimisht avokon për deskalim, ruajtjen e paqes dhe stabilitetit në rajon, si dhe për respektimin e marrëveshjeve të arritura më parë. Kreu i diplomacisë serbe shpreti shqetësuar se deputetët e Këshillit e Evropës mund të votojnë në favor të Kosovës për antarësim, por theksoi ai, Komiteti i Ministrave të Jashtëm në takimin e majit mund ta hedhë poshtë kërkesën e Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës. Sipas Dačić, është duke u përgatitur një manipulim në Këshillin e Evropës. Disa vende, sipas tij, nuk janë të gatshme të votojnë për Kosovën përkundër raportit pozitiv të deputetes greke Dora Pakojanis. Serbia ka përgatitur planin për pajisjen e ushtrisë me armatimet më të fundit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e ka bërë të ditur synimin në një ceremoni për ditën e detashmentit të policisë ushtarake Kobra, njësi e cila në jo pak raste ka kaluar kufirin me Kosovën. Për Aleksandar Vučić, Serbia ka një synim, pajisjen e ushtrisë me armatimet e fundit.
i pranishëm në ceremoninë e ditës së detashmentit të policisë ushtarake. Kobra Vučić premtoi forcim të ushtrisë dhe paga më të larta për ushtarakët. Njësia Kobra është njësia më efektive ushtarake e Serbisë, e cila shpesh herë ka kaluar edhe kufit e saj në drejtim të Kosovës. Kobra është e vetmja njësi ushtarake me përgjigje 100% në vitin 2022, kur pritej një sulm ndaj popullit serb në Kosovë. Atje ishte Kobra, ata provuan vlefshmërinë e tyre. Gjatë fjalës së tij, presidenti serb Aleksandar Vučić u vuri në dukje se Serbia ndodhet midis një vorbulle gjeopolitike dhe e fajsoi vendet perëndimore se kërkojnë ta soptojnë. Flamurin nuk duhet të bjerë kur në duart e armikut, ashtu si asnjë pëllëm nga toka jon. Sot nuk është lehtë të jesh pjesëtari ushtrisë, aq më pak pjesëtari njësisë Kobra që hesht por është vrasëse. Ata flasin pak por bëjnë shumë. Vendi ynë ndodhet në mes të një vorbulle gjeopolitike, e shtypur më fort se kur nga ata që do të donin të coptonin territorin, nga ata që do të gjenin fajtorin për të gjitha gabimet e tyre. Serbia sipas Vučić është vendosur në një qoshe dhe në çdo moment mund të reagojë. Lideri serb përforcoi atë që prej shumë kohësh përfliti, ka dëshmërinë e Serbisë për të krijuar trazira në vendet përreth. Vučić përpiqet të justifikojë qëndrimin serb me atë të një vendi nën kërcënim dhe në rrezik coptimi. Ai tha gjithashtu se ka dërguar një letër presidentit të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s dhe ka folur me të për rezolutën e Srebrenicës. Gjithashtu, Vučić deklaroi se Serbia ka marrë të gjitha masat dhe ka dërguar letra për të gjithë anëtarët e Këshillit të Evropës për të penguar pranimin e Prishtinës në atë organizatë. U shkruva gjithsej 14 letra të ndryshme liderëve europian, kryesisht letra të personalizuara. Ju drejtova secilit duke patur parasysh rrethanat dhe marrëdhëniet specifike që kemi, në një mënyrë atyre që e njohin Prishtinën dhe në një mënyrë tjetër atyre që nuk e njohin Prishtinën. Theksojmë se Kosova është kandidaturë potenciale për t'u andersuar në organizmin më të rëndësishëm të Evropës, të krijuar pas luftës së dytë botërore, atë të Këshillit të Evropës. Lëvizja e vetëvendosje ka mbajtur mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm duke treguar arritjet e tyre gjatë 3 viteve në pushtet, kur ti theksoj se në kohën kur Kosova është e kërcënuar nga fqinjë verior, Prishtina është të përgjigjur me 2 fishim të buxhetit për ushtrinë dhe 3 fishim për buxhetin për armatim. Në kohën kur kemi luftë në Evropë dhe kërcënime të sigurisë nga fqinjë verior, jemi përgjigjur me 2 fishim të buxhetit për ushtrinë dhe 3 fishim të buxhetit për armatim. Blem dronët Bayraktar dhe prokuruam raketet antitank Javelin, ndërkësh në kazerma ka 1852 ushtarë më shumë të cilve do t'ju bashkangjiten si vjet edhe 600 rekrut të ri. Në veri të vendit tonë është ullur ilegaliteti dhe shtuar liçmëria dhe siguria. Janë mbyllur 27 rrug ilegale dhe janë shkatruar 9 laboratore droge atje, 6 të kriptovalutave dhe 4 depot të armatimit. Për të rritur sigurinë, janë ngritur 9 stacione policore për mbikëqyrjen dhe kontrolin e kufirit. Pas një fundjave me diell dhe një moti pik për plazh, gjysmë e 2 prillit nis me luhatje të mëdha të temperaturave. Moti nisi të ftohet këtë të hënë, ndërsa e marta shënon thyrje të tablos sinoptike. Rikthehen vranësirat me reshe të dobta shiu, ndërsa temperaturat ulen me 4 gradë Celsius, por meteorologja ADCNN Tanja Porja thot se java e fundit e prillit do të ngjajë ditëve të dimrit. Moti do të jetë i paqëndrueshëm, në zonat malore kthehen reshet e shiu dhe të dëborës, ndërsa temperaturat minimale afrohen 0 gradëve. Muaj i dytë i pranverës do të veçohet për anomali termike dhe kalimin nga vera në dimër me një ruhatje prej 15 gradësh. Kështë e gjithë shka përgatitur për këtë hapësirë informative në orën 11. Do jemi sërish bashkë në Adysot, deri atëherë mund të ndiqni edhe adysjnn.com, gjithashtu edhe rrjetet tona sociale për të informuar më detajisht. Ju falenderoj për vëmendjen, shihemi pas pak.